Festa Betarës është njëri ndër aktivitetet tradicionale që shkollat e Kosovës përshënojnë vitet e fundit. Për këtë festë, e cila sot u shënua edhe nga shkolla Jeronim Derada në Ferizaj, më së shumti u gëzuan vetë nxënësit. Ata me recitime këngë valle, për disa orë rresht e bën për vete gjithë audiencën. Aktivitetin e fëmijëve të tyre me emocione përcollën prindërit, të cilët u shprehën se nuk ka gjë më të bukur se sa të shohin suksesin e fëmijës kur përfundon anëtare. Është një ndjenjë shumë e mirë, fëmijët i krytën tash veçkronjat, besoj që kanë me pas sukses edhe në tarmën, edhe organizimi ka qenë shumë i mirë, ka qenë pak një mund ashta për mësuesin edhe për prindet, po besoj që e kemi arrit. Si nën është kënaqësi të përjetosh ndjenjën kur fëmia jote përfundon klasën e parë. Sidomos në këtë ambient kaq të bukur dhe organizim madhështor, fëmijët kanë bërë një organizim të veçantë dhe duken mjaft mirë. Besoj që gjithë prindrit që kanë fëmijët do të jenë me këto emocione si ne sot. Mësuesja Nazmia Aliu u shpreh se nuk ka kënaqësi më të madhe se kur i përcjell nxënësit për klasë të dytë me njohuri të shumta dhe më të pasur nga dija. Ndjenjat janë pa përshkruajme, të jetë për çdo gjenerat që i përcjellni. Është një kënaqësi e veçantë kur e din se fëmijët i merr si letër e pastër. E tani është kënaqësi kur e din se nxënësit janë më të pasur me dije, me njohuri, me çdo gjë që mundson të kenë jetën përpara. S'dija ka kënaqësi më të madhe se kjo që arrin mësuesja. Jo rastisht thuhet se profesioni i mësueses është vërtet i shejt, edhe vërtet ashtu është. Mu sikur se bujku, atë që kam bjell, atë edhe korë. Ndërsa, drejtoresha e shkollës Jeronim Derada, Servete Krasniqi, i falenderoi mësuesit e kësaj shkolle për angazhimin dhe kontributin e dhënë në edukimin e fatosave, të cilët sipas saj çdo vit më shumë po e dëshmojnë për kushtimin e tyre për mësimdhënie. Ju falenderoj për çdo gjë, për çdo angazhim të mirëfill që bëni për fëmijët tuaj dhe tonë, sepse fëmijët janë pasuria juaj kryesore. Faleminderit për çdo angazhimin tuaj. Ju uroj këtë festë që dëshiroj që në familjet e juaja të ketë vetëm gëzime, harmonie dhe suksese. Festa Betarës si manifestim tradicional ka filluar të shënohet në vitin 2009. Kjo festë gjithkombëtare shënohet në kohën kur nxënësit kanë mësuar shkrim lexim dhe përfundimisht kanë hapur shtigjet e diturisë.